Konspiracionisti Arianit Slamniku ka analizuar rastin e fatonë e Rizit për cilën mediat serbe raportuan të premten se u zhvrar. Slamniku ka dhënë një deklaratë të fortë dhe ka thënë se fatonë e Rizi duhet jetë i gjallë. Ai shprehu gjithashtu se lajmi për vrasjen e tij si beson edhe për shkak se ai u tha edhe nga Ivica Dačić. Burimi i lajmit për mua pikë së pari ka qenë dyshim, sepse është prononcuar një person të cilën nuk duhet i besojmë. Pra ka qenë ministri i punëve të brendshme Ivica Dačić, njeriu i cili ka qenë zëdhënës dhe zëvendës i Miloševićit, deklaroi Slamniku duke potencuar më tej. Fatoni duhet të jetë gjallë sepse unë nisem prej parimit të shëndosh me kokë të ftohtë, personi i vdekur quhet personi i cilën e shohim me sy. Theksoi konspiracionisti duke shtuar gjithçka është në skenim se autoritetet serbe fotografuan vetëm profilin dhe jo profilin e plotë të vrarit. A nuk mund ta rrotullonin trupin e tij për një fotografi si dëshmi? Ka ngritur pikpyetje në Arenis Slamniku. Avokati i familjes së fatonë Rizit, i cili u vra në Serbi në një aksion arrestimi për shkak se dyshoi për vrasjen e një policisti në Loznicë, ka thënë se për këtë rast do të kërkojnë ndihmën e Shqipërisë. Gencini u shpreh se do të kërkojnë ndihmë nga Shqipëria për zhvilluar bisedime me Serbinë për këtë çështje në nivel zyrtar, pasi Beogradi ende nuk e njeh Kosovën. Ai po ashtu ka thënë se ende nuk është e qartë nëse është vrar fatonë Rizi, gjë që sipas tij do konfirmohet vetëm pasi të bëhet ekzaminimi i trupit të tij. Çështja e Rizit është një çështje komplekse dhe ne kemi propozuar që me këtë çështje të merret Republika e Shqipërisë. Ne do t'i kërkojmë Shqipërisë që të na ofrojë kapacitetet e saj ndërqeveritare dhe ligjore të bisedojmë me palën serbe përmes kanaleve zyrtare, dhe të jemi të barabartë si vend. Dihet që Serbia nuk na njeh si shtet dhe ne gjithmonë bijem në lojrat me fjalët. Avokati Arianit Koçi ka udhëtuar drejt Serbisë në përpjekjen e tij për të gjetur dhe transferuar për në Kosovë trupin e fatonë Rizit. Koçi tha se çështja e kthimit të trupit të fatonit e ka marrë kajën e vet dhe kthimi i tij në Kosovë është vetëm çështje kohe dhe procedurash. Ndër të tjera, i ka treguar edhe bisedat me zyrtarët në morgun në Loznicë dhe habin e policëve serb me shkuarën e tij në Serbi. Mirëpo a mund të paraqes rrezik vizitat e tilla në Serbi? Në lidhje me këtë temë, një pronocim për Bota Sot ka folur Arment Halimi nga Instituti për Studimet e Sigurisë, ISS. Ai thot se serbët janë të papërshtatshëm për bashkëpunim kur është në interes drejtësia. Kjo sepse të njëjtë dalin fajtor, mirëpo sipas Halimit, vizitat që kanë një vizë zyrtare nuk paraqesin rrezik, pasi Serbia nuk do guxonte të bënte diçka të dëmshme. Por për një siguri më të lartë, një leje paraprake nga serbët do të ishte më mirë. Sigurisht që serbët janë të papërshtatshëm për bashkëpunim kur është në interes të drejtësisë, nga se kur raste trajtohen profesionalisht dhe objektivisht, ata natyrisht dalin keq apo fajtor, por vizitat, apo nëse mund të themi bashkëpunimet që ndjekin, vijnë zyrtare, sikurse në këtë rast natyrisht që kanë siguri, nga se institucionalisht Serbia nuk do guxonte të bëj keq, mirë po për të pasur një siguri akoma më të lartë do të duhet me një leje paraprake nga ta, apo garancë ndërkombëtare. Eksperti i Ballkanit në Institutin Leibniz për studime evropiane lindore dhe juglindore në Regensburg, Konrad Klewing, ka komentuar alarmin e gjeneralit amerikan Clark dhe të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti se presidenti serb Aleksandar Vučić dëshiron ta bëjë në Kosovë atë që presidenti rus Putin po bën në Ukrainë. Historiani gjerman nuk e përjashton mundësinë që një gjë e tillë të ndodhë në planin afatmesëm ose në planin afatgjatë. Mirë po për momentin, si pas ti, Serbia nuk mund të sulmoj veriun e aqme pa Kosovën e tërsi. Kleuin ka thënë se qëllimi Serbis në sulmin se 4 shtatorit vitin e kaluar ishte që të pushton të veriun e Kosovës pa rezistencë ushtarake, duke pasur parasysh dështimin e përpjekës së shtatorit të kaluar për të nëzitur një situatë ku Serbia mund të ishte në gjendje të pushton të veriun e Kosovës pa o përbalur me rezistencën ushtarake të këforit. Kjo është ajo që mendoj se incidenti në Banjsk ishte synuar nga Serbia, nuk mendoj se aty është një rrezik i menjëhershëm për të sulmuar plotësisht veriu nga Serbia, e aq më pak e gjithë Kosova, por një perspektivë afatmesme. Situata ushtarake e veriut nuk është mjaftueshëm qëndrueshme për të parandaluar gjë që gjëra të tilla të përsëriten, dhe në planin afatgjat, me që Serbia vazhdon të ndjek synimet revizioniste për Kosovën në tërsi. Asë gjithë shoqëria në Kosovë nuk është e sigurt nga ai lloj rreziku, ka deklaruar ai. Për të parandaluar edhe kërcënimin më të vogël, eksperti ka përmendur tri masa që sipas tij duhet të ndërmerren nga autoritetet e Kosovës. Si masë të parë ai kërkon riforcimin e lidhjes së Kosovës me aleatët e saj dhe NATO-n. Janë tri masa të ndryshme që duhen marrë për të parandaluar si kërcënimin e vogël, ashtu dhe atë të madh. Avokati i familjes së fatonë Rizit, i cili u vra në Serbi në një aksion arrestimi për shkak se dyshoi për vrasjen e një policisti në Loznicë, ka thënë se për këtë rast do të kërkojnë ndihmën e Shqipërisë. Gencini u shpreh se do të kërkojnë ndihmë nga Shqipëria për zhvilluar bisedime me Serbinë për këtë çështje në nivel zyrtar.
Pasi Beogradi ende nuk e njeh Kosovën, ai po ashtu ka thënë se ende nuk është e qartë nëse zhvar Faton Erizi, gjë që sipas tij do konfirmohet vetëm pasi të bëhet ekzaminimi i trupit të tij. Çështja e Erizit është një çështje komplekse dhe ne kemi propozuar që me këtë çështje të merret dhe Republika e Shqipërisë. Ne do t'i kërkojmë Shqipërisë që të na ofrojë kapacitetet e saj ndërqeveritare dhe ligjore të bisedojmë me palën serbe përmes kanaleve zyrtare, dhe të jemi të barabartë si vend. Dihet që Serbia nuk na njeh si shtet dhe ne gjithmonë bijem në lëret me fjalët. Ndjenjat e kombit shqiptar që luajnë serbët nuk e dim nëse Erizi është vrarë apo jo, sepse trupi duhet ekzaminohet edhe me ndihmën e Tiranës zyrtare. Do të kuptohet nëse trupi në morgë është i Fatonit, deklaron Gjini. Nga ana tjetër, ministri i punëve të brendshme të Serbisë, Ivica Dacic, tha se në bazë të hetimeve Faton Erizi po përgatitet të kryente krime të rënda, ndërsa eksperti i çështjeve të sigurisë Hysen Geca është shprehur se shteti serb do të përpiqet të manipulojë rastin e Erizit, pasi po tentojmë të gjejmë një mënyrë që përmes i krimi ordiner të vajsojnë Kosovën për terrorizëm. Natyrisht që nuk do të jetë situata e politikave të zakonshme ditore, mirë po vrasja e Fatonit do të tentohet që të manipulohet në funksionet politikave dhe retorikës agresive nga ana e Serbisë, sepse tendenca e tyre është të gjejnë një mënyrë që një krim ordiner ta shndrojë në terrorizëm shtetëror për cilën do të fajsohet qeveria e Kosovës, në nënvizojmë të eksperti. I angazhuar nga familja Faton Erizit për kthimin e trupit të tij në Kosovë, avokati Anit Koci ka thënë se zyrtarët e Serbisë kanë kërkuar analiza shtesë për ta identifikuar trupin e Faton Erizit duke përmendur përshtymen e nënës në mënyrë që të analizohet lidhja gjenetike. Koci deklaroi se u ka thënë zyrtarëve serb që kjo kërkesë është dashur të bëjë në fillim, sepse sipas tij në këtë kohë është e paarsyeshme. Sot pasdite pata një kërkesë e re prej policisë serbe, po kërkojnë që t'ja marrin përshtymen dhe sekretin prej hunës të nënës së Fatonit, për shkak se sipas tyre disa të dhëna nuk po përputhen. Në atë kontekst diçka i përmenden dhe shenjat e gishtërinjve, ka thënë Koci. I pyetur se ai konsideron se është çështje e mbyllur se personi që është vrarë në Serbi është Faton Erizi, ai deklaroi se situata është komplekse dhe se ka një tension që ende nuk është e qartë. Madje i theksoi se tash çdo informacion po e merr me rezervë të madhe. Situata momentale është shumë komplekse, ka një tension dhe nuk është ende e qartë. Pra tash kanë filluar me i besu atij i parimit që në këtë raport kur gjë nuk duhet me besu. Pra çdo informacion e marr me një rezervë të madhe, u shpreh Koci. Tutje, avokati familjes Erizi, tha se ka kërkuar nga zyrtarët policor që kufomën ta shohë nëna të ndjerit, por që zyrtari policor ka thënë se kufoma është mbyllur hermetikisht dhe nuk është në gjendje të mirë. Unë kërkova më njëherë momentin që kur më thanë që duhet me ardhë nëna Faton Erizit, unë thash ok, nëse vjen zonja duhet me mundësu me e pa kufomën, tha Koci. Më tha, kufoma nuk mundet më u pasë, është mbyllur hermetikisht dhe më tha që nuk është në gjendje të mirë, përfundoi ai.